Në organizim të konsulatës së përgjithshme të Kosovës në SBA, në studio të fotografit të mirënjohur Fadil Berisha në New York, u organizua nata e filmit ku u shfaqën disa filma të shkurtër të Festivalit të Filmit Kosovar DokuFest. Festivali i Filmit DokuFest tash është bërë një eveniment artistik i njohur ndërkombëtarisht dhe solli një interesim të madh në komunitet. Për eventin dhe festivalin, folën Ylber Kryeziu nga Konsulata e Kosovës, si dhe drejtori ekzekutivi DokuFestit, Erol Bilibani. Si që dini, këtu kemi një komunitet të shkëlqyshëm. Ka, dhe me thonë, njerës që dhe janë të involvuar në art, në kulturë, në New York, dhe janë të integruar plotësisht në strukturat dhe institucioneve kulturore artistike në New York dhe në Amerikë. Kemë ndu që konsulata, më thonë, tjetë një urë gjithësen mes Prishtinës, Kosovës, Prizrenit edhe New Yorkët. Edhe kjo është vetëm një hapi parë. Vendosëm që se bashku me konsulatën e përgjithshme të këtu në New York të Republikës e Kosovës për të organizuar një mbrëmje të DokuFestit këtu në studion e Fadil Berishës për të promovuar pak kinematografinë e Kosovës, shkollën e filmit të DokuFestit, po po ashtu edhe festivalin e filmit, dhe ishte një mundësi e mirë që të takohemi me diasporën këtu që është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më përkatësisht në New York. Në një farë forme t'i sjellim njerëz së bashku, ashtu si zhvend do kufesti në Prizren, ta bëjmë gjanë një të dhe këtë në New York. Mbrëmja kaloi në një atmosferë të mirë, ku shijuan pije kosovare.